Përshëndetje njerëz, mirë se erdhët në studio dhe ta dini se çka kam bërë. Kam lënë nam, sinqerisht. Por jam shumë e sigurt që ky nami që kam lënë juve do ju pëlqej shumë, se kjo nusja këtu Niko Qire e ka zbraz gjithë dollapin dhe po përpiqem çdo javë që të sjell gjëra këtu tek studio, duke parë edhe nga çantat lart, kam sjell kpucë, rroba. Po përpiqem që të heq sa më shumë nga garderoba, se duke qenë që në faza të ndryshme të jetës trupi im ka ndryshuar. Pas lindjes u bëra large. Përpara lindjes isha extra small, pastaj u bëra medium, tani jam bërë prap small dhe kam një lëmsh me rroba dhe gjithashtu edhe këmba gjatë periudhës së shtatzanis. Ju kam treguar, ju që më ndiqni, ju kam treguar dhe fotot se sa u fry këmba ime dhe shkoi 39 dhe ato kpucë mua nuk më bëjnë më. Kështu që në Instagram e kam reaktivizuar një faqe që kam hapur para disa kohësh. Kjo këtu që quhet Retro by Marina. Më ndiqni atje sepse do të nxjerr në shitje shumë gjëra të bukura. Javën e kaluar I kemi heq disa. Por këtë javë kam nxjerr gjëra më shumë sportive, të përditshme, ja do ju tregoj tani edhe atletët që kam nxjerr. Artikujt janë nga më të ndryshmit, po e them artikuj, më duket sikur kam hap dyqan. Inshallah, nuk I dihet. Kështu si e kemi nis, burri herë më tha, gruaje çaj duke bose, do ngelesh lakuriq. Nuk e mendon burri që unë me këto lek do shkoj prapë dhe do bëj shopping. Nuk e di a jam vetëm unë kështu, por këtë periudhë dua vetëm t'i heq gjitha, edhe të filloj të blej gjëra të reja, të ndroj pak energjin, nuk e di qa është ky fiksim kohët e fundit, por që sinqerisht, po e shijoj shumë këtë tranzicionin, nuk arri shumë shpesh që të postoj video, se nuk kam aq kohë sa të editoj, por tani duke u ambientuar me studion, se mu deshi qiko që ta shija tamam si ambientin tim, se gjithmonë kam punuar nga shtëpia edhe ishte pak sa e vështirë, por tani që kanë kaluar gati 2 muaj, ndihem si më në vendin tim, më rehat, më pëlqen kjo paqja që kam këtu dhe më ka frymëzuar për shumë ide. Tani, atletet, shiko, do nxjerr edhe sandale, pastaj kalojnë te atletet. Sandalet janë shumë të bukura, edhe të veçanta. Këto janë në ngjyrën neon, këto janë mango në numrin 39. Shiko se si janë gjithë gura dhe shkëlqejnë. Atletet janë të ndryshme, kemi Adidas, që gocat I kanë shumë qef. Atletet janë të veshura, do me thënë çdo gjë tek faqja e retros, unë po e paraqes me video, sepse dua që ta shikoni tamam ashtu si që është, edhe në rastet kur ka gërvishtje, e kam treguar komplet si është para mbrapa majtas djathtas, në mënyrën time amatore, se unë nuk është se marr vesh shumë nga shitjet, por që me 100% transparencë dhe më vjen mirë që kjo gjëja ju ka pëlqyer, sepse javën e kaluar I kemi shitur të gjitha. Dhe për fatin tim të mirë, kam dhe një shoqe që po më ndihmon me inboxin. Ja ku kemi përsëri atlete dhe për çmimet të gjitha do t'i afishoj tek Retro. Përsëri atlete, edhe dini sa gjëra tjera kam? O Zot! A I dollapi më në fund, po ka paqe, po ndihet lirë shumë se ja kisha marrë frymën. Shapka, shiko, se sa e bukur është kjo. Dhe është me etiket, nuk e kam përdorur absolutisht as edhe një herë. E kam bosi atje ke dëngu. Me lecka, me kpucë, me make-up, me produkte flokësh, me libra, me lule, o Zot, nuk e di, kam bërë një lëmsh këtu ke studio, nëse do vinte dikush, do I binte pika, edhe sidomos, këtë periudhë që nuk kam pas edhe kohë shumë që të merrem, kam fshirë, kam pastruar këtej, po nga muret nuk kam arritur dhe janë bërë miri mangat. Dhe të imagjinosh tani se sa kompani pastrimi më shkruajnë mua në inbox, edhe unë që nuk arri që të planifikoj kohën, që të marr një kompani pastrimi dhe të më pastroj, nuk e di, jam shumë keqe këtë periudhë. Por kjo është një nga çantat që do ta nxjerr tek Retro. Është e voçkël,
për që është shumë e bukur. Ky fustani është vesh vetëm një herë, vetëm një herë. Se dikush mund të thotë Marina pse nuk i fal. E keni idenë se sa kam fal? Plot kam fal, plot. Por janë të reja, pse mos t'i shes? Pse duhet i fal? Kur tani unë po i heq gjitha, po duhet blej dhe rroba tjera, me çfarë do t'i blej? Do i kërkoj lek burrit? Si kërkoj do të lek burrit? Se do thot burri, ç'a i bëre gjërat që ke shpenzu gjithë ato lek? Kështu që me këtë rast i shes edhe i them burrit, burri me lekët e mia. Se jo për gjë, po jam shumë e sigurt gocat aty që janë shenja luanit, kanë këtë krenarin që s'duan t'i kërkojnë asnjë gjë burrit. Më thoni po e kam gabim. Shikoni ç'a perle është ky fustani, edhe ky është small. Edhe shiko, akoma nuk i kam heq kët. Është i paveshur fare. Kam dashur në fakt ta vesh tek ditëlindja e burrit, por nuk u bëra mbar. Me gjitha me fëmijë të vegjël, ka një të çarë shumë të lezetshme. Tani më bukur do dukej nëse unë do t'i vishja. Okej, do provoj t'i vesh disa fustane. Për këtë fustanin jam e sigurt që nuk jeni gati, shi sa i bukur. Shi si rrin, është një perl, është një dashuri. Gjuna fakt duhet ta kisha visht paktën një herë, edhe pastaj ta shes. Nuk e di se ç'a do bëj, a ta mbaj si thoni apo ta shes. Ua, më ri shumë bukur. Goca më jepni një mendim, a ta mbaj apo ta shes? Nuk di ç'a të bëj. Por them, kaq kohë sa e kam mbajt edhe nuk e kam veshur asnjëherë, mbas është më mirë ta shes. Jam në Mexicana mood. Wow. La. Edhe këtë se kam vesh asnjëherë, goca. Madje këtë e kam marrë me idenë që do bëj ndonjë video, do bëj ndonjë make-up kreativ edhe se kam bërë. Kështu që do ta bëj atë make-upin kreativ me këtë që e kam menduar edhe pastaj do ta shes. Shikoni sa i bukur është. Ua, si mami që jam, me këtë fustanin ndjem si gocë e re. Shif sa bukur tani shkon me këto sandalet. Edhe këto do t'i nxjerr në shitje tek retro. Me këtë studion ti me lëmsh, po gjithsesi subjekti që jam unë duket mirë. Ua, më pëlqen. La Isla Bonita. Këto nuk po e mbërthej, apo e mbaj kështu me dorë, sepse më rri vogël edhe nuk po kthehem nga mbrapa. Se po ktheva nga mbrapa, do t'i bëj foto pastaj gjithë. Por shumë i bukur. Dhe kjo s'më bën këtë patjetër që do ta shes. Është shumë vajzëror. Është super fustan i bukur. Ua, goca do knaqeni për zotin. A gjërat bukura do ketë ke retro, garderoba ime që unë vetë nuk e kam shijuar, po jam shumë e sigurt që ju do ta shijoni shumë më shumë. Kam edhe këtë fustanin, as ky nuk më futet më, është i Zarës, por është shumë i bukur. Ka këto dredhkat, fiks sikur do shkosh të kërcesh këto lambadat, kërcime latine. Dhe ky është extra small. Imagjino që kam qenë kaq shumë e holl, sa mua më futej ky fustani, mua nuk më besohet, domethënë. Okej, tani prap small vesh edhe medium më shumë, por që kaq e voçkël, nuk e di. Tani, diçka tjetër shumë të bukur që dua ta shes, që gjithashtu nuk e kam vesh asnjëherë, është edhe me etiket, është kjo korseja, shumë e bukur. Tjetër, kam këtë, kjo më rri shumë e ngushtë, mos ta vesh kot, por po e vesh sa për ide. Ja. Tani, këtu kam Pretty Little Thing, dhe këto i kam veshur vetëm në një ditëlindje, dhe kam bërë dhe video kur i kam veshur, një shorts, dhe mi keni komentu shumë, këto janë extra small, janë shumë të bukura, kështu që edhe këto do t'i nxjerr në shitje tek retro. Po si modeli këtyre, janë edhe këto të zezat, këto nuk është se janë ndonjë firmë e njohur, po janë po e njëjti model që vijnë të gjera nga poshtë. Këto janë tuta, edhe këto janë Pretty Little Thing, më kapi një periudhë fiksimi me këto markat angleze, po nuk është se po i blej shumë me thënë drejtën këto periudhë.
Edhe këto gjithashtu do t'i nxjerr në shitje. Bluzën, edhe kjo do e nxjerr, 2 herë e kam veshur, është small. E kam vesh me këto pantallonat serioze. Edhe këto, jo, këto s'janë pritur, janë naked. Dhe shkojnë shumë të dyja bashkë, kështu që edhe këto do t'i nxjerr me çmim super të lirë. Edhe këto pantallonat janë small dhe këto janë naked, janë pa vesh absolutisht asnjëherë. Janë të reja, ja ku duket dhe nga etiketa. Përtoj! Tani, shoqja ime më sugjeron pse si vesh edhe këto dhe njerëzit i shohin veshur dhe do duken shumë bukur. E di që do duken shumë bukur, po vallai për zotin përtoj me i vesh edhe këto. Ua! Gjithsesi, ju këtë këmishën ma keni parë, ju që më ndiqni. Dhe edhe këtë do ta shes super lirë, që lidhet si fjongo, kjo këtu duket shumë bukur. Dhe këto, prit, kjo ishte në masën medium, por është pak oversize. Nëse, kjo me çfarë do lloj mase do dukej shumë bukur, sepse e ka ato modelin që rrin kështu si i gjerë. Dhe kjo do shkonte shumë me 2 palë pantallona, që unë i kam në masën small. Janë këto janë Pretty Little Thing, të reja, vetëm 2 orë i kam veshur, sa për të bërë një photoshoot për ditëlindjen e gocës. Edhe këto janë me etiket që si kam vesh kur. Do shkonte edhe me këto, dhe dukej bukur. Jo, nuk i vesh. Të kujtua, e di që më kujtojt mua kur bëj këtë video, më kujtojt ajo moza që bën ato videot në TikTok me brek. E i kam edhe unë ca brek atje. Se një periudhë më pata shumë qef që tapja një dyqan me intimo. Edhe si budallaqe vajta mora furnizim, kam marrë gjitha to. Pastaj nuk kisha më nerva që t'i nxirja në faqe, nxora ca gjëra, shita pak, pastaj thashe, do rrit merrem unë me këto. Ngelën në shtëpi, domethënë 3 çerek unë i kam fal, po gjithsesi aty mbrapa i kam edhe ca brek, edhe të fillojmë si moza të tregojmë ripat. Edhe sidomos shumë nga ato badi duken kështu si centro, si bules tavoline. Zot. Kjo tani është një këmishë, edhe kjo është masa small, por që edhe për medium, këto do rrinin mirë. Po për small, rrin pak kështu tip oversize, të janë të HM-s. Prit, një nga setet më të bukura, që është shumë i bukur, është ky jeshili. Kjo është small, ndërsa pantallonat i ka medium. Edhe kjo ngjyra në fakt më shkon shumë. Jam në dilemë këtë ta nxjerr apo ta mbaj, nuk e di. Por që, në fakt e kam dhe një set me të shkurtra kështu. Edhe them se jam konsumuar çik me këtë ngjyrë. Kjo është një nga ngjyrat e mia të preferuara, kjo është një kostum lino. Është në gjendje perfekte. Duket shumë bukur veshur. Edhe pantallonat janë komplet lirshme. Nuk kanë bërë një pirg këtu me rroba. Nuk e di si do i sistemoj. Dhe këto janë pantallonat, janë të lirshme, medium, kanë edhe këtë xhepat mbrapa. Po duket shumë bukur veshur, po unë s'kam nerva që t'i vesh tani. Po mendoja t'i nxirja edhe këto janë të mangos, 2 herë i kam vesh, po duke qenë që nuk është se po i vesh më kështu të ngushta, se duke qenë që dhe jam dobësuar, edhe duken ato këmbët si pipra. Por që, ja ku janë. Nuk janë robat konsumume, roba, do më thënë shumica janë të reja, ose maksimumi veshur 1 herë, 2 herë, ja, u bof qameti, 2 herë. Edhe këto, po mendoj t'i heq. Kam gjithë këto roba në masën large, kam të Massimos, kam të Mangos, gjinse, janë disa lloje gjinsesh, edhe në këto nuancë, që janë gjendje perfekte, janë large. Pas shtatzanis, unë mora shumë peshë në fakt. Edhe këto të zezat, këto janë lino. Kam ngjyrë portokalli, kam të bardha, kam bluza. Kemi edhe nga masa medium, gjëra shumë të bukura. Pantallona, disa nga pantallonat, edhe këto janë Pretty Little Thing, që nuk arrita t'i vishja kur, i kam bërë vetëm një ngushtim pak këtu ke beli, ke rroba qepsja, dhe prandaj nuk e ka etiketën. Por që
Kur do t'i vesh, kur do t'i bjerë koha. Prit, kam një këmish që jam e sigur që do t'ju pëlqej shumë. Po, i bëra lëmsh se i kisha nda masat. Kjo këmisha, kjo është shumë e bukur, polo. Ja, kjo portokallia më shkon. është me këto dantelat. Kam një lëmsh këtu. Si thoni goca, ata nxjerr vërtet gjithë garderobën shitje ta bëj herë ato dollapin kështu zero, mos kem asnjë gjë? Apo ti mbaj disa gjëra? Kam akoma shumë në shtëpi. Jo, këto do t'i heq. Këto do t'i shparos, mos i shoh më me sy. Kështu që tek retro kam plot gjëra tjera që do t'i nxjerrim. Kështu që mos harroni të më bëni follow, por edhe në faqen time personale, Marina I Sufi, sepse atje do të ketë poste shumë të bukura me make-up, me stilime, plot. Ja, pra kjo mami këtu po përpiqet që të bëj diçka, po përpiqem që t'jem sa më produktive, po përpiqem që të merrem disi dhe me veten time, me dëshirat e mia. Si gjithë ju, kam ditë të mira, kam ditë të këqija, por po përpiqem shumë që të kem sa më shumë fokus tek gjërat pozitive. Edhe me këtë faqen edhe po angazhohemi çik më shumë, plus që fakti që po shes disa rroba, edhe po marr diçka mbrapsht, më krijon një tip kënaqësie, edhe të them, okay, po e bëj një gjë, nuk është se vetëm po shpenzoj, por po bëj diçka edhe për portofolin, që mos ta rrënojmë fare. Kështu vajza, me këtë lëmshin e madh, ju them, mirupafshim, do kemi video tjetër, video të lezetshme, të bukura, në ditët në vazhdim. Shihemi tani në Instagram, sepse unë duhet filloj me postet edhe të publikoj çmimet e të gjitha gjërave. Shumica nuk ua kam treguar, janë shumë pak këto që u kam treguar. Shihemi tek retro. Dhe një super përqafim të madh virtual dhe asistentja ime që më duar troke, të bua.